Marklen Haka i njohur edhe si antar i të ashtu quajturës së banda e Niklës ka mbetur i plagosur në fshatin ku jeton. Burimet flasin për një atentat me armë zjarri, por rrethanat janë ende të paqarta. Nga spitali traumës, unë kam kolegun Edison Vatnika, i cili do të na sjellë edhe detajet. Edison, të përshëndes, si fillim të mësojmë për gjendjen shëndetësore të plagosurit, nëse ka arritur të mësosh si ndodhet ai. Të përshëndes edhe unë Sonila nga spitali traumës në raportimin e fundit që kam pasur me uniformat e bardhët e spitalit traumës na bën me dije që Marklen Haka ka marrë një plagë me armë zjarri në pjesën e nofullës dhe për momentin është në kujdes intensiv jashtë rrezikut për jetën. Sigurisht nga ana tjetër është me kujdes të shtuar për shkak edhe të gjendjes së tij shëndetësore, ndërsa nga ana tjetër në vendin ku është plagosur ka mira forca policie të cilat janë angazhuar që nga drejtoria e përgjithshme, nga policia kriminale për këtë ngjarje të rënd. Ashtu siç e thatë edhe ju në fakt edhe një ftim zyrtar për media, policia shpresë se është plagosur në rrethana të paqarta, pasi ende nuk është mësuar mbi një dinamik lëvizje dhe mbi një dinamik të si e ka ndodhur e gjithë ngjarja zonën e fushkurës pranë hyje të rrugës së Niklës. Por nga ana tjetër, policia duke që tashmë e ka të qartë edhe objektivin pra që ka qenë Marklen Haka dhe sigurisht atë e lidhë me disa ngjarje të ndodhura në zonën e Niklës dhe për rreth në vitet e më pashme. Kujtojmë këtu që me 27 shtator të vitit 2019, aty u zhvillua një atentat në derë të banesës së tij ku mbeti i plagosur, ndërsa fatkeqësisht humbi jetën edhe halla e tij. Sigurisht janë probleme të akumuluara ndër vite, ndërsa nga ana policisë apo kryet mare në pyetje të gjithë banorëve të zonës, të cilët kanë qenë dhe dyshohet të ketë parë të gjithë skenën, por nga ana tjetër janë sekuestruar kamerat e sigurisë përrreth zonës ku mbeti i plagosur dhe Marklen Haka. Nga ana tjetër, Sonila, vlen të theksohet që një grup i posaçëm nga ana detyrimit përgjithshëm është ngritur për të marrë në ndërzim, pra për të organizuar të gjithë punën dhe për të zbardhur sa më shpejt dinamikën dhe autor të kësaj ngjarje. Paraprakisht dyshohet të ketë qenë një autor që ka qëlluar drejt Marklen Haka, sa i ka qenë duke lëvizur në makinë, pra Marklen Haka në makinë, ndërsa ka qëlluar në mënyrë, kanë qenë duke ecur në mënyrë të kundër, pra ai duke kaluar në krahun e djathtë, ndërsa këmbësori në krahun tjetër, ku ka nxjerr nga çanta, paktën në duket një çantë, ka nxjerr armën e zjarrit dhe ka qëlluar drejt makinës. Të paktën deri këto janë detajet e para, por sigurisht janë detaje paraprake, pasi ende policia nuk ka arritur të paktën sigurisht plotësisht gjitha kamerat për të më pas për të bërë një kçyrje të saj. Nga ana tjetër po vijojnë krerja zonës në zonën përreth, por edhe për zonat ku mund të dyshohet, pra pasi duhet thënë që në çdo ngjarje mafioze apo atentat mafioz, autorët më pas djegin edhe mjetin e tyre për rrjedhojë dhe armën e zjarrit. Prandaj policia ka nisur kontroll dhe pikat e kontrolleve në zonat e braktisura të zonës së fushkryes, aty ku edhe më herët ka pasur makina të djegura të përdorura në ngjarje kriminale, por nga ana tjetër tashmë duket që ende nuk kanë rënë në gjunjë të autorëve, ndërsa po vijojnë të merren edhe me personin pra që ishte shënjestër e sulmit, si dhe do merrni në pyetje dhe familjarë për të mësuar më shumë mbi shqetësimet që mund të ketë pasur Marklen Haka kohëve të fundit. Edison, por ta ripërmendur edhe një herë të një biografinë e Marklen Hakës. Si njihej ai? Në fakt, për Sonila, për policinë është një emër i njohur, po, për policinë është një emër i njohur, ashtu siç e thash edhe më sipër, ka qenë edhe një shënjestër, një sulm i madh në vitin 2019, pikërisht me datën 27 shtator, rreth orëve të mbrëmjes, aty ku humbi jetën halla e tij, por nga ana tjetër ka pasur një operacion të rënies e zhvilluar në të gjithë vendin ku ka rënë në prangë dhe akuzohet për lëndë narkotike dhe armbajtje pa leje. Sigurisht përveç këtyre policia ka persona të skeduar, pra në lidhje edhe me këtë person, por nuk ka arritur deri në këtë moment në prova konkrete pra që ta akuzojnë dhe t'i japin atij pra masën arrest në burg. Por sigurisht duke që edhe ky atentat i ndodhur edhe këtë të mërkur ka si rrjedhoi dhe ka si përqendrim nga ana policisë paktën hesapet të mbetura në të shkuarën. Është përmendur shumë në fakt edhe në kronika televizive ato që kemi transmetuar që zona fushkryesh është një zonë nxehtë.
përsa i përket ngjarjeve dhe sigurisht që policia më fakt ka bërë disa lëvizje në rang komisariatësh atje me qëllim normalizimin e situatës, por sigurisht nuk është bërë mundur e as parandalimi i kësaj ngjarje. Sigurisht pritet tashmë mbledhja provave, pritet mbledhja kamerës sigurisë, rishikimi i saj në mënyrë dhe me qëllim për të përftuar sa më shumë elemente të cilët i duan policisë për të identifikuar autorin e këtij atentati. Qartë, Dison, faleminderit për të gjithë informacionin që përcolle në studion e Ora News. Shikues të nderuar, ishim me kolegun Edison Vatnika, i cili na përcolli detaje më të reja sa i përket edhe plagosjes që ka ndodhur në fakt gjatë ditës së sotme, ku ka mbetur i plagosur ashtu si që shpreh edhe kolegu Marklen Haka, një person i njohur si antari të ashtu quajturës Banda e Niklës.